Dy të moshuar që në fund të jetës ndajnë shtëpinë me një shërbyese që i ndihmon në një prodhim të bazuar në romanin e Fatos Kongolit. Filmi Bolero në vilën e pleqjve sjell në ekranin e madh Margarita Xhepën dhe Robert Drenikën. Asta bukur, bravo Irena. Shumë bukur. Darke këndshme nuk kalon do të pa një godë verë. Filmi Spartak Pecanit, Bolero në vilën e pleqjve, bazuar mbi romanin e Fatos Kongolit, pas xhiros së festivalive do të jetë në kinema. Me një kast aktorësh që përfshin ikonat e kinematografisë si Robert Drenika e Margarita Xhepa, filmi trajton historinë e dy të moshuarve që në fund të jetës janë vetëm, ndonë si janë prindër të tre fëmijëve. Sa mirë që jemi së bashku për të parë një film të ri më në fund. Do filloj me rolin tim, pastaj në fund. Kam rolin e një nëne. Kam tre fëmijë, një kam në Amerikë, dy kam këtu. Sigurisht është rrugë largët për të ardhur në Amerikë, sigurisht. Po dhe ata që kam këtu, vinë rallë. Dhe nënës i riko ka syri gedera, kur po vinë, vajza, djali. Skenari Linda Fejzaj dhe regjia Pecanit krye një hetim psikologjik të personazheve dhe ndryshimeve të shoqërisë. Djali na ka gjetë një shërbyse, një vajzë shumë të mirë, që na shërben mua dhe pashortit. Ai është në rregull, ka rrinë katë dytë ai, po unë i kam këmbë të sëmura. E është puna kjo se personazhi është i sëmur, po është edhe ajo që bën personazhin është i sëmur. Po të dyja ja dolën. Spartakun që gjeroj këtë film për besimin po kryoj një atmosferë të mrekullueshme gjatë gjerimeve. E kemi ndihmu njëri tjetri, kemi qenë me respekt për njëri tjetri, kemi kalu në mënyrë të mrekullueshme. Kemi plet lejnë, kërvani e zëmë për parë. Ti ke rjedhur fare? Po si, pas kam rjedhur unë. Ti ke rrjedhur, se më zëvëtësove me një qenë birë qemi. Ishte kënësi e veçantë që ne mundëm të realizonim edhe në vështirësi të mëdhaja, edhe me Margarita dhe me Bertin, se kanë qenë të rënduar të dy edhe me mosh, po që është e vërteta që gjithë grupi ka kuptuar se çdo më thënë ti esh artisti madhë. Margarita ka qenë nuk lëbiste do të qëptu atje, po edhe sot, ka bërë gjitha të rrugë për të ardhur. Një dramë shqiptare, aktor të njohur për plasje brezash dhe realitete që thyhen në vrapimin e kohës, përçojnë në ekranin e madhë komplekse ndjenjash dhe histori shqiptare të ditve tona. Dikur nga kjo piano dilin notat e muzikës e shpirtit tëndë, nërsa sot, as ti do t'ja dish për mua.